Pasi lirmetës që veshi me mandat këshilltari e diplomati Almir Rapon, bosin e një bande vrasësish, gjop vënjesh e traficesh të kërkuar nga drejtësia amerikane, Olta Gjaçka është ministria tjetër e jashtme me lidhje aktivitetesh dhe grupesh mafioze jashtë e brenda Shqipërisë. Duhet të ketë arsye të forta që ministresha Olta Gjaçka ka mashtruar me formularin e dekriminalizimit duke mos deklaruar të dhënat e aktivitetit personal deri në muajin qershor 2009 kur është zgjedhur deputete. Në pikën numër 8 të formularit të datës 5 mars 2021, Olta Gjaçka si është bërë pyetja, a keni jetuar ndonjëherë më tepër se një muaj jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë dhe në cilin shtet qytet adres banimi e për çfarë arsye? Kësaj pyetje ministresha strategjike Olta Gjaçka i është përgjigjur se nuk ka jetuar asnjëherë jashtë Shqipërisë më tepër se një muaj kalendarik radhazi. Por Gjaçka ka mashtruar KQZ-n, drejtorinë e dekriminalizimit dhe parlamentin. Mbasi dokumentet që disponon po publikon pamfleti vërtetojnë se Olta Gjaçka ka jetuar 15 vite jashtë Shqipërisë, nga viti 93 kur ishte 14 vjeçë e deri në vitin 2008 kur ishte 29 vjeçë. Ajo iku pasi mamaja e saj Natasha Gjaçka, gjyqtare e Tiranës, u arratis familjarisht si personon hetim e kërkim nga drejtësia shqiptare me urdhër numër 1994, fraksion 1, datë 26 prill 93 të policisë kriminale. Për veprën penale si pjesë drejtuese e një bande që blinde, rëmbente, birsonte e trafikonte fëmijë 2-6 vjeç me vendime gjyqësore false. Ministresha Olta Gjaçka mashtron që nuk ka jetuar më shumë se një muaj jashtë Shqipërisë kur në vitin 93 ajo bashkë me familjen u arratisën në Kipro, pastaj në Greqi, ndërsa pas 2 vite shkuan në Francë dhe prej andej u vendosën në Massachusetts në SBA. Sipas CV-s dhe deklarimit pasuror të vitit 2011, Olta Gjaçka ka jetuar dhe ka punuar 8 vite në SBA e siç thot vet ka kryer dhe studimet në Universitetin Clark me vlerë 65.000 dollar. Madje në Greqi në moshën 17 vjeçare, vitin 96, Olta Gjaçka ka bërë martesën e parë me një biznesmen nga fshati i babait, Angelo Gjaçka, ndërsa në SBA u martua me djalin e Shëmsie Kadries të firmës piramidale Gjallica e më pas bashkëtoi me Olsi Ramën. Spak duhet hetoj se çfarë punë është të zeza po fshe ministresha Olta Gjaçka që ka mashtruar në formularin e dekriminalizimit, sikur gjatë 44 viteve të jetës së saj nuk ka jetuar më shumë se një muaj jashtë Shqipërisë. Kur sipas dokumenteve të firmosura para daljes së ligjit të dekriminalizimit, ajo deklaron se për 15 vite ka jetuar jashtë Shqipërisë, madje edhe gjatë viteve 2017-2022 ka qenë nga 2 muaj në plazhet e Greqisë, Spanjës dhe Turqisë me burrin e katërt Artangaçi. Përveç jetesës në Kipro, Greqi, Francë, SBA, Olta Gjaçka me ndihmën e mikneshës së saj Evgjeni Bashari, kryetare e LDKP-s, nuk publikon as formularin e pasurive të vitit 2022-2023 me qëllim që të mos deklarojë ortakërinë 50% me burrin Artangaçi si investitore strategjike të resortit në Himar, si dhe Hotel Sarajet, vreshtin 10.000 metër katrore punishtën e pijeve në Leskovik. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.